nderuar familjar të dëshmorëve, të nderuar veteranë, të dashur qytetar të Araqinës, motra dhe vëllezër. Sot jemi mbledhur për të nderuar një histori sakrifice, një histori qëndrese, një histori dinjiteti. 30 vite nga themelimi i komunës Araqinës, 25 vite nga betejë e lavdishme e Araqinës. 2 data të ndryshme, por një histori e vetme. Institucionet që kemi sot nuk lindën rastësisht. Ata u ndërtuan mbi sakrificën atyre që besuan se ky popull meritonte liri, dinjitet dhe barazi. Ka momente në historinë e një kombi kur koha ndalet dhe historia shtron vetëm një pyetje. Ku ishe ti kur kombi kishte nevojë për ty? Dhe historia e mban mend përgjigjen. Kombet nuk ndërtohen në rehati, nuk ndërtohen në zyra të ngrota, nuk ndërtohen në fjalë boshe, kombet ndërtohen në sakrificë, në net pa gjumë, në male të ftohta. Një brez u ngrit kur ngritja kishte çmim. Një brez e pa rrezikun në sy dhe nuk u tërhoq.